Zyrtarët spanjoll thanë se një haker rus i kërkuar nga Shtetet e Bashkuara u arrestua dhe pritet vendimin nëse ai do të ekstradohet atje. Një zëdhënës i gjykatës kombëtare të Spanjës tha se personi i njohur si Stanislav Lisov, 31 vjeç, është arrestuar më 13 janar, pasi policia e arrestoi atë në aeroportin e Barcelonës në bazë të një fletë arresti të agjencisë amerikane FBI të publikuar përmes Interpolit. Ky zëdhënës tha se një gjyqtar në kryeqytetin Madrid e ka marrë në pyetje këtë programues kompjuterash për akuzat për konspiracion penal lidhur me vjedhje elektronike dhe kompjuterike për të cilat kërkohet nga Amerika. Gjyqtari kishte urdhëruar para burgosjen për shkak të seriozitetit të akuzave dhe rrezikut se ai do të mund të fshihet nga sistemi i drejtësisë, ashtu siç kishte vepruar paraprakisht me Shtetet e Bashkuara. Policia e Spanjës tha se Lisov ishte arrestuar ndërsa përgatitej të hipte në avion për t'u larguar nga Spanja së bashku me bashkëshorten e tij.